براء بن مالك رضي الله عنه والله أنس ابن مالك zaten kështu kanë qenë sahabët. Secili më trim se tjetri, më i godinshëm se tjetri, më burr se tjetri, janë shtyrë mes veten punët e burrnisë, edhe guximit edhe heroizmit. Thot Ibn Sirini, muslimanat duke luftu erdhen deri te një mur i disa mushrikëve. Bera ibn Malik, si janë ato prazmoret, të mburojat e luftës, hip të edhe i thot muslimanve, hudhëm një mbi mur, musliman, është muri, ndër janë mushrikët. Atëre, këto kanë qenë mundësit e luftës, hip në të mburojen, edhe të kapë në ju, edhe hudhëm një andë i murit, mu fut në mesin e mushrikëve, sa në ta Allah edhim, ki veth, një. E marit muslimant edhe hudhim, edhe fillon luftën në tona. Muslimant mundohen mi qelë dyrt për me hinat kalan, edhe pasi që hin në kala, e shohin Bera ibn Malikun të plagosur me 80 e kusur plaga. 80 e kusur plaga. A ishte goditje me shigjet, a ishte goditje me shtiz, apo ishte me shpat. Vetë se ku të futësht në mesin e madh të armiqve, normal, është e fështirë me mbijetu, me gjallë. Vdekja është e sigurt, ishte kjo një gjest për me tregu heroizmin dhe guximin e madh që kishte ai. Thot, Khalid ibn Velidi pasaj e mori edhe e shëroi një muaj, derisa ju shnoshën plagët, se shumë plaga. Khalid ibn Velidi si strateg lufte, veçmo me përvojë me shërimin e plagave, një muaj e majti derisa e shnoshi pi plagave të tija që kishte.